Ok, për shëndet të shqipe dhe mirë se erdhët. Teni videore për gemi, mirë se erdhët shqipe, teni loj e njejt që quët WWE 2022. Jemi live, që të me thonë, ju që e shine qëtë video në ma vonë, kene me po të videos, dhe me thonë, unë jam live qëtë moment, ta shoshtë ora 3:28, që të me thonë, Naina tani live, ju mundi me po video në më vonë. Arsyeja pse kum hi përsëri live me qëtë loje, se kum qitë kështu video, dhe me thonë me bo, onë se më keni rekomandua dhe më keni thonë shumis e njerëzve që e kena lujtë, dhe me thonë njerë e në kalumë këtë lojen, që ka qenë për mi morë parët, e dini ato, që i konfitu unë e parët, edhe dhe me thonë keni komentu, më keni thonë luje Royal Rumble, që është 30 persona që vinë në ring, edhe më keni thonë luje live, po kina qef, okay? Shu që ja u konë arsyeja, edhe që une e kum po du me bëndë me thonë live, atin tu më po ju, shu që mas po e shkojnë e këshyrmi personat kush ka orën, e këshyrë, ti këshyrmi krejt kush është. Okej, okay, haj, përshëndetje gjithve, përshëndetje gjithve, krejt që e jeni këtu që keni orë të lojfi. Vetëm sa kesh të tregu, fillim të lojfit që kome hi me 30 persona Royal Rumble, edhe kena dhe me thonë me lujt atë shumë persona ka sa që as vetë s'pedi sa ka të me orë këtë, mirë po normal është me 30 persona, mirë po kënë me marë une pe marë një të fort pe marë Brock Lesnar, sepse kjo është persone që mas shumë ti kena shonës për me fitu. Adin nuk përshkojnë të tash si pas persone të onështi fort kinë se vesh me fitu, mirë po mujna me fitu me këto, adin pe bojna me dali pari, okay? Edhe këta personat knina që jenë me dzejs, këta personat jenë që nëndërku që se mu më qisin posh, dhe me thonë hupi, atëherë unë mui për qëtyn e dyve mu bo njoni për këtyna. Adhe për mës me nejt, tani 30 persona këtë të rejen aty, unë me nejt të i këshyrë, mui më bo bo njoni për këtyne. Para sa me himesh, po kom qef këta personat, i kom bo kush me hi, vesh pak kom qef mi qitë matë fortit, vesh pak mi bo overall, dhe me thoni shti matë fortit në loj, okej? Okay? Po shkoj me Ren, edhe pe prejkit e së cili që e ka dhe me thonë matë madhe këtë vlerësimin. Vlerësimi ju e dini që është, është persone dhe me thonë sa është i fortët. Kështu që pipojna matë fortit, pishtina, edhe pse vesh dhe ku kanë të fort, po dhe tjerë nuk janë të fort për mishtin. Jeni toj po telat e dy për shumë që kjo do të me hek, kjo tjetëri telat e te do të me hek, 77 edhe këton do të me hek, 79 do të me hek, 91 e lojna, 79 të apet e hekum, që ton 77 e hekum, ky 90 e lojna, 82 e hekum, edhe ky titri 87 e lojna, këtë ka listën, është tina Goldbergin, Kevin Nash i vetëm është, Dolph Ziggler pe lojna, edhe pështina këtë plakin e bardhë. Kështu që shqipe për momentin janë matë fortit në loj. Kështu që kena me këshyr se kush po fitan për sëri. Accept, start the match and let's go. I kena dhe me thonë se cili nuk vjen si pas rodhës, për shemë 1, 2, 3, 4, po vjen për zishëm, andë e mixt. The two superstars that drew number one and number two will start in the ring at the same time. Other superstars will join in the order that they drew. This will continue until all 30 superstars have entered the ring. Eliminations occur when a superstar is thrown over the top rope. Okay. Po na kalzon rregullat që shën, për shembull, për thotë çaj personin që në çës është poshtë, I hope. Kështu që këti Brock Lesnar ta keni po filmin. Ta shoh me këngë komurrejo, ne, me Diesel. Diesel. Ah, ky. E di këto më shumë. Edhe kjo është koqa i fort. Edhe në poska qit me matë fort të më rej.
Kevin Nash. From Detroit, Michigan. Weighing in at edhe këtë ja kena po filmin, kështu që shqipe vazhdojnë në mënyrë tash më rrok, okay? Se ja kena po gati kretve filmat. Kështu që mundohen a shqipe sa më shpejt me qit jashtë ringut. Por mos më na orë tjetri edhe më na nxon të thon kuën. Që vesh po vjen tjetri. Më nuk ata shëton me qit për jashtë, hajde me mu. Qashtu? Okej, okay, smuj bashkë me njerë me qit se kjo është i fort. Duhet shqipe me godit sa më shumë. Që vetë më erdhë kjo tjetri. Nëse që ta shmujna me qit e kena rëj, ko gjasi shumë. Hajde. Hajde. Ajde. E s'pëm një mamër budol. Edhe e qita shqipe jashtë. Bam. E ca ti pusht. Ok, ok. Dhe me thonë që ato e kena qit, kena mu munu ta shqipe këtë Goldbergin. Jo, Stone Coldin. Rey Mysterio është duar tash. Rey Mysterio është vështu në akshyrë njëve. Qashtu Rey Mysterio, kalzaj pak vetin sa i furët jeti. Ta shuri me qit tash qeton për josht, ha? O, Rey Mysterio, po mlemër burrë rahat se këton përdu me qit. Qashtu, e qita? O, dhe kim ka qit po jasht! Maj muni! Përbëj me ardhë i gjoshti, unë e vi i gjoshti. Më ka qitë push Rey Mysterio. Pasha zotin ka qitë push. Me një goditje se se kumë po ka pun vjen goditja. Dhe me thonu në kohëm që këj personit tash se e bona me ardhë i gjoshti. Mun është me ndryshu atë. U bon a kjo plaki ko kam bon. Okej okay. Ta është e kalzojnë e Rey Mysterios. Hajde Rey Mysterios e kom pun me ty. Hajde. Amo që dy herë është të më qitë Rey Mysterio. Edhe një herën e kalum ka qitë kjo mu posht. Se di që ko kjo me mu opo. Qja për qyt. Jo valla Rey Mysterio edhe pse du shumë. Edhe pse du shumë Rey Mysterio. Që më saj fort. O vla, Rey Mysterio ne pas kanë bon që t'lojen ma t'forti pi krejtve. Qysh mu në... Jo, valla që t'u s'pët lon. Kap ma dorin edhe s'për joshta Rey Mysterio. Ec, kogja i vogël je, po kogja problematik. Që po tërë me mbomër kjo? Ka, kim ka qit jasht, o vla. E bona me ardhë i teti, shqipe, e bona i teti me ardhë. Oh, ju kërkëj ndjes, amo ekstrem, shumë keq është puna, Roman Reigns i umbo. Yes. Okej, okay. Me Roman Reigns i shqipe komu mundu, mos me më qitas njoni poshtë, okej. Okay. Dhe me thonë, është e treta e vërteta, dhe me thonë nuk këm jopin më kësi shonsa, besaj. Jam Roman Reigns i, edhe shqipe tash mo nuk ko me më qit në kush jashtë, okej. Okay. A mu në s'pëmuj me kuptu, këta që s'pëmuj në mund me një grush me më qitë jashtë, dhe unë qa po heki të këta. Këta më do këtë përpresin momentin, kër unë e përgjuj njonin për këtyn e poshtë. Kap ma dore në eqë, edhe esë për jashtë, a? Qërë ma saj fort eqë, jej. Kuku dy vetë, a ma... Qa kanë mërë krejt me mund që pëtën me mërë e? Qa ke hypë mërë ti këtu nalt? Unë jam baba këtu, jo ti! Qu? E qiti ja i pusht, qa ashtu? Unë ja pëj gati këta i qesin! Qa ashtu? Edhe ti e s'pusht? Ku po qo është mu? Qu?
Kap më durën, edhe hajde për jashta që përdh kjo tjetëri. Po, ku po vinsh be vloti? Ik, ik më durën. Qyrë be që shpo më kapër, që shtu s'po mujmë ja hek durët. Ma ka u bëve dijen, stunet ma ka bo. Ma ka bo stunet. Qërë që për qërë stili ja këm po. Ja këm këthy shpinën. E, që kjo ro vet. Qa është, o, më qiti pusht, mos mos. Ku po dan me më qit. E se ti këm lehtë të i piparës. Ti këm lehtë baco. Qa është, pe thaja kryt be Roma. Qa është. Ta këm piparës unë e ty të këm. Në mene, apo nin. Kap ma durën. E, ooo. Kush ko ka mërë burë kjo? Po ma thaj shpinën. Kush ko? Aaaa, kush o mërë kjo? AJ! Jo, so AJ. I-Styles. I-Styles. Këputë, Undertaker ka ardhë. Ka pebe Undertaker pak që ato mle mura hatë këlina. Mle mura të pushaj pak që tëne. Pushaj pak që të në skajnë. A mu problemi e shqipe është se une jam pimoti. Une jam i pari që ku marrë në ring. Që ato në qitën në njerë. E këta tjerit për shemë ka në ardhë ma vol. E qitë adhe këton jasht. Jashtu. A u edhe që kjo është shumë i madhë. Që kjo Kevin Nash. Edhe kjo është kogja i madhë. Zbese që mujna qash let me qitë këton. Është kogja i shtirë. Ja bona stilin tem. Thaja qafën. Thaja qafën. A, s'po mujmë. Ky ma i forë se unë në pëdel. Ma i forë se unë po mujmë ja. Ja, në kapi. Në kapi. Në kapi. Kap ma dorë në dhe s'për jashtë ati burë. E se shumë i malë koke ti përmenet këtu. Qa është tu? Undertaker e pas ke ik mi i krena. O, që që shumë ka kopa. Aja une pas ku. Thaja qafën, thaja qafën, thaja qafën. A, be shumë të fort që shtu këta. Dhe me thonë, këta të fort të qipe une. Sa do që pështypi pullën. O, që që e pas nabomëre. Oke, bese që tash. O, më qiti pusht. Nuk duhet qipe me nejt offer. Nuk duhet me nejt ofër. Ofër këtune telave. Apo litarve që am i thonë. Futja mërë ato qitë e poshë më budal. Kuku, qëfar budal. Që kjoj zezakim ka këtë ditëronë. Ma ka u këtë dijen. Goldberg, edhe që kjo është shumë i fort. Po arsye e shqipe është se unë e pimoti jam këtu. Edhe duhet njonin me qitë pa tjetër por se jenë bënë kogja shumë njerës këtu. E këtë bënë shumë njerës, duhet njonin me qitë se bënë shumë, që shme thonë, shumë kolonë. Qa është to? Kap ma dorën se zake edhe hajde për joshta. Hajtë se... Ku për që ata njerë, zho vlo. Ka për mërë njënë në qitë në për jashtë, ase shumë jena bon. Si për shumë jena bon. Undertaker ka orën. Ky Undertaker tjetër nuk është si ky. Po janë shqipe dy Undertaker kush nuk e dini. Është i njëti person mirë po. Dhe me thonë të kjo WWA, është... Ka për më durën edhe së për jashtë. Kuku, sa jënë të orë, dhej. Ajde për joshta. Qa është tu? Ka kopë kjo tjetëri, mu.
Nuk po diet ka sa po shkon pasuli. Apo din ai kush ka sa po shkon pasuli çto. Unë ta kapi bile që tonë të qësë jashtë, ajde, shala, muj me qitë, kapja dorën, aj, fort koka, jo se e qita, ajde për hajrë. Këthau me një knena, këthau me një se për ta thunë dikush. A din pëse shqipës, unë kur për qësë një përsën poshtë, e këtë tjetëri për mpret më vish me një grusht e mundet me më qitë poshtë, ati. Edhe që tonë zëzokin e qësë, qashtu. Mirë. Kom qitë ko gjatë dhe persona pusht. Ta shë korenin Undertaker se dhonë shumë këshur këmu. Kom ka këdit rond. Undertaker on shumë i fuqishëm o vlo kë. On shumë i fuqishëm. Opa. Mos, në shumë pusht. Kap ma dorën. E ajde për jashtë. Asht. Ja, s'po mu një këto me qitë me njerë. O, kjo ploki. Ja, valla, pak ma shtirë me në kopë mu që është të plak. Allah i lese, ku i ka morë që të vishjen. Kjo ploki shumë. Vishën e femnave me ngjyra ngjyra. E qita dhe këton. Ja valës unë për qesë të i posht. A po që i për që shketu më qitë që këj burri posht mu. Që këj blondi. Që këj blondi. Ketu më qitë posht. Po e shtypa ypsilonin edhe shpëtova. Se që kja ish puna. Kër unë e për qeshëm në e kanë posht. Këj tjetër i vesh një grush për ma futke. Që e përshëvëllu në ku du që to posht me qitë. Duhet me njerë më këthëknina po kësë më këthejët. E të më kishë rodi kush bëks më kishë qitë posht. Po se lash. Ajde tash e korenin Undertaker. Veshë pas ka qitët Goldbergin. Wow, Undertaker e kje qitë matë modhën vena. Ku pa të danë mu me më qitë poshtin. Ku pa të danë. Po më nërë se s'pa të shopi për mosit të na. Ha? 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 Po të kush me ta thuj shpinën. Kashtu. Ti? Që erë dhe i rimës, po menej se të mojnë aktu në asë i femën. Me të mojtë butë. Kapë më dorën edhe hecë. Esë për jo është ta ka kja ardhë, se si e ti për këtu vlashko. Au, au, ka që dorën mu. Ka që dorën mu këtë tipi. E, që ishë dorën mu me që. Mbritin e WWS Romanit, po që ndorë ti. A e dit me kënë kipun. Ta është ta fali mo. Qa është të e qita poshtë. Ku për dënë ti me më qitë mu, ha? Po me nëse s'ta bënja dhe ty njejtë si ati janë. Kush ka ardhë tash mëre. Au, Kane-i. Ka ardhë Kane-i. Ka ardhë ma i keqin ven. Jo ma i modhe, po ma i keqin ven. Undertaker të unë i ka sënë pasha zotin. Ja ka vu sënë më vlapi dokum si shëqeru na, qa më puna. Ka për maraton që që shonë të dridha ka epilipsi janë. Edhe ky. Roman Reigns-i u ka lol, po apet i fuqishëm o vlas po tërzohet. Undertaker tjetri ka ortash. Sa Undertaker më vlojën? Kuku, i treti Undertaker. Qërë ishi be, i treti Undertaker ka ort. Që Undertaker të rëj me Undertaker. Mirë për shepe janë dy, nuk janë të njëjtë, për janë të veçanë. Njo një është ma i fuqishëm, tjetri është me një, shme thonë bej, është... Këshur një emra të posht, edhe qashtu i dalani me emra. Qashtu i dalani me emra. Qashtu. O, e qiti për joshta! Kanon! Undertaker ka qiti për joshta, pasha zotin. O, i qohas më qëtë edhe mu mërë leja aton ti. Kuku, ma thej ftyrën o vlo. Që mërë dy vit, ja valla se së përnë kapish. Qashtu. Ajde që Qyre be kjo tjetëri. Hajde be vlo kap ma dorën. Edhe hajde shka. Qatje posht. Ta shëdhun që. O, së më kalon me qitë posht. O, zët po i fort. O, ma thaj fytin. John Cena po vjen. John Cena është shok me mu shqipe. Që që mësu mërzit nu. Por John Cena saj në ka shok mu. Okej? Në ka shok. Edhe nuk unë godet mu, se kena bo me fjall ma. E kena bo me fjall, që se unë e fitoj, i dojna parën, John Cena! I dojna parën! Oh my god, i dojna parën! Ej, i! I dojna parën! Ua budoll, mos mu, ua budoll! Ua John Cena, ua vlo! A mani t'kaft! Qa ka me vlo, qa e kam zu... Ua budoll,
Që të so, mos mu Qashtu, ti e majforti, ti e majforti Veç, bona bash na dytë Nga se, ma mirë kome na dal Sem te po vetin ku jam mërë vlom kanë shti Për të mërë tiki dikun të pushaj që e nejna, o oh, zët Ua që nësi nga mu ma ka vësynin Qa ki mërë vlom, qa ki mërë vlom të me muti Ua që nësi nga, ata hun prish nëse në vlom A qo puna jota A, qo puna, a, qo puna jote, qo puna jote Kalzëm, qu, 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 se tash Mu me më të rathu shok, jo shumë ke Ka më këtë dy vit, ave pa në arrejnë O, o, ka dal, ka dal bac, ka dal bac, ka Njerë jëmë shumë keq Në ka nuk vedi jënë shipe, për momentin Jam shumë në të kuqe, që i bjenë s'ka me energji shumë Ekstrem jëmë keq Nuk e di kush ka me dal për këtyne, që tu s'on shko, on shbo një farë Rëmuje A din shumë njerës një farë gushme Së as vet Qysh me shprej Mirë po njoni Ko me dollë Sholla unë jo se Unë e përri pak ma ka skej A gjansin A gjansin me mu i kiti punët keq më dobro Qaj Qaj ku mbom më vlog ti une A për me dit qaj ku mbom ti John Cena Në ka këputa Pasha zote Sot të mlon fry me mor Kap ma bedoren be Kap ma bedoren Qu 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 se se kum kry me ty Kap ma doren Es për josht e Qa shtu Kap ma doren Ja s'pon leme S'pon leme qit Mirë Dhe me thonë shipe na kokmi të fundit S'po s'ka më dikush që po vinka Dhe me thonë du t'me pos kujdes Mës me mqit na njone Posht Se e na ofër fundit E na ofër fundit shipe Duhet Me pos kujdes Po këta tjerit ndo këta se kanë menin me qitë në e kanë pusht, po veshën të urrej që ashtu me zvito. Okej, okay, John Cena ndo këtë, ja hupa vedijën edhe pak, edhe pak, a, sa shtiro mua. Okej, okay, e kopëm John Cena edhe e qesën për joshta, që ashtu. A, së mujta vlo me qitë. E ke e qiti kjo një push, kjo Suzuki Unë e shipe për momentin e kam synin vesh që të John Cena Dhe me thonë jam i koncentrum vesh të John Cena Ade Nuk jam tu i këshu i këta knjela Jam tu më o Jam tu më nu vesh të aj Me mojtë synin sa aj ma ka vunë dhe mu Synin Qashtu, qashtu Roman Qapet kjo John Cena të une, o vlo Jo mëra lok ko kanë të ardh A më qiti posht më do këtë John Cena Më qiti posht Më qiti posht Dhe më thonë mu i shipe i niste nun të me ardhune Në qiti posht E bona me ardhi 29 Ta shë kush jam une Dhe me thonë edhe dy persona të fundit për s'ka një Që Tre erë jenë të në qiti posht Që tre erë John Cena ma ka vu synin Edhe vesh mund dhe me thonë të më këshur Ajde a jem të ardhune Në fakt, mësë duhet une me prit në njënën për këty në me qitë pusht Ok, që po vinë tash Ok, tash i për duhet më mundu mësë
Me më qit në njoni push, me qiton që e kam, adi The Rock. Okej, Rock i kok në Shqipe. Besë Shqipe se me Rockin, unë duhet me majt stabil mu. Ajde ta, qum. Duhet me Rockin me majt stabil, se Rocki është Rocki. Ajde John Cena, që ashtu, a John Cena, John Cena. Kap ma dorën edhe ti se pimu ti e që tu mdukët. Jo valla Undertaker, jo bashkë edhe qash let. Përse Shqipe se Undertaker, oke, okay, që kjo është personi fundit Shqipe. Që kjo Seth Rollins, është personi fundit, dhe me thonë zvinë mu. Piqë tyne, kush fitan, fitan. Une nuk bën me ropur se mos kom kush bona, dhe me thonë. Ta qes njërë që të Undertaker, është pak ma i malë. Ajde në mufësha me qitash, ajde. Ajde. Okej, okay, edhe e qita pusht. E qita pusht, shipe. E qita pusht. Tash nga ka njët edhe kote persona për mi qit pusht. Duhet mu munu pi që ty në bile mës me bona e problem se... Po është shtiroj shipe këtu me shtyp shenjen kur për thot kja me shtyp. Se për thot 1 milisekund. A, kjo se zoki. Ku për dënë me më qitë me, ku? Qa është tu për thaja? Thaja brink. Bam. E, ta shipe kjo munët me ro pusht pa u mojt. Se ja kom bo stënet, ta shkjo bjen pusht ish pa u kop këtu. Jo. Qashtu. Tash edhe që ta ka njët. Da me thonë, djetë ku shonë fituse. Fituse du të mu thonë, ta u lo. Që me saj keq ku ka kjoj. Ka për ma mërë dore në më sfëll. Shure mërë. O vlo. U e më qiti poshtë. O, jo! Mos më vlo që shosht e muqme. Që shosht e muqme më kuku, ej. Po muj me kuptu. Që shosht e muqme vlo, me një shkele më ka qit. Oh man, do shta me bo që t'laj pak ma interesant. Po qish po shiet, valin shpër e pas na. Nice, okej, t'i këshimi për qitin e dyve kush po fitan. Spota që me bojnë shqipe, po atë mu mirë po ke problem. Nuk e di, më godit jo vlo, me një shkelem, edhe më ka qitë pusht. Okej. Okay. Ta shqirëmi për qëtune dyve cili po fitan. Hajde jep një votat, hajde këtë komentet, jep një votat, kalzoni cili. A i kuqi, apo ky me Lara, që i ka Lara. Kuqizi, apo vesh ky me të kuqe. Komentoni, ta shurmi, cili po jeti sakt. Ushte sulmu ki i kuqi ma shumë. Edhe mi kombinu këta, dhe me thonë mi krasu këta dytë, i kuqi shqipe është pesha ma e rondë. Kjo është lightweight, kjo është heavyweight, kjo i mollë. Mirë, po unë shqipe besej që kjo i vogli ka me fitu. Që kjoj vogli ka me fitu, që kjoj me Lara, mu po ma mërmenja. Qa është të bomëre? Qa është të bomëre? Oh. Inshallah. Your friends, everybody, tell them we're down to the final two. Trust me, they'll thank you for it. Inshallah kanë menen këta me qit njoni tjetrin posh, inshallah se kanë menjen me nejnë këtu nalt. Se qish më shiet do këtë vesh pëdajnë mu rej këta me zviti. A, ti shakonu në tash o vlo, po. Me një shkel më ka qit posh, sa pa lidhi, ej, s'po muj me besu. O vlo, këta dy do këtë. Nuk e pos kanë menen me qit njoni tjetrin posh.
Si më sta qëtë une e heka. Ate qysh me thonë e ndolla life-in s'pë di. Su një presu një këta deri nesër vlo. Këta duke tas duke kanë menën. Kape mërë qite jashtë. Kape adoren. Qite. Qite. Për paket e qitë poshtë. Po se laki tjetëri. Qito. O jonë s'ka një vlo nena. Tash mundet me qitë se e ko këtë kuqe të musht. Kape, kape dhe qitë e posht. Ec, s'ki fakt mu. Ec, tash e ko stane, tash mu ish me qitë. Kapja. A ju thash i pëse që kjo Seth Rollins është maj fort. Edhe pse është kjo maj mal, kjo tjetër i peshës mole. O vlo, që është të bomër e bon, tash mundet me qitë posht, pasha zutin. Kapja dorën, se mund është lirish me qit. Kapja dorën. Tash, ec ma shpejt, ec ma... Sfo muj me besu, ej, sfo muj me besu. E qite aaaah, kush ka fitu? Ju thash i pese që kjo ka me fitu. A ju kalzova, ju kret kene komentu i kuqi, apo? I kum po kret komentet e ju, ja kret kene thon i kuqi. Dhe me thon, ma ka mor menje mu se që kjo ka me fitu. Se kjo është pak maj fort sa ju, ne e njëllë ton se thim. Ok, që ka që kon shqipe kjo Royal Rumble. Shpresa ju ka përqy. Veç për që to ku m'hi live, m'ju kalzuhe se si do këtë, ku janë 30 persona brenda. Ati, u kon një ndeshje, apo një match shumë interesant dhe shumë qesharak. Shkako se mund kanë qitë push 4 erë. Mund kanë qitë push 4 erë, shqipet e mija, ishtu që që se përdo një halo me po dhe në një. Shtu atër komentën e gjithë, po bëne like që s'ju ka pëlqy. Kjo live do ruët dhe me thonë tek video që ishin dhe me thonë në YouTube. Fajm dhe shumë që e kënë shumë që e të video në deqito apo që të live. Më sarëni me komentu që është me modhe, më sarëni me bo like. Edhe e fundit që është, më sarëni me bo subscribe. Dejnë live i një rria dhe në video të rria. Unë ju përshetet shumë Allah. Juri t'ju dhash pasoni i falë lëmë të ishën të gjithmonet e një. Mirë pofshim edhe ju duar shumë. Mirë pofshim që përshetet.